Kjo është unë ka rezultuar fatale për tre pacientë me COVID-19, mes viktimave është edhe një 27 vjeçar nga Pogradeci me profesion mësues, pas një sëmundje shoqëruese. Leonard Gjemullari nga Udenishti ishte i shtruar në Tiranë prej 2 javësh dhe nga informacionet paraprake dyshohet se ai u infektua në Ohër, ku ishte me pushime. Ndërkohë në përditësimin e 24 orëve të fundit, nga 872 testime të kryera, u regjistruan edhe 164 raste të reja me koronavirus. Në spitalin infektiv dhe atë Shefqet Ndroqi, po trajtohen 188 pacientë, 21 janë në terapi intensive, nga të cilët 7 pacientë janë të intubuar. Një 47 vjeçar nga Pogradeci, një 78 vjeçar nga Fieri dhe një 87 vjeçar nga Gramshi nuk e fituan dot betejën me sëmundjen në 24 orët e fundit. Ndërsa të shëruar rezultojnë 51 qytetar, duke çuar kështu numrin e të shëruarve në 6494 që nga fillimi i epidemisë. Me rinisjen e procesit mësimor, Ministria e Shëndetësisë ju bën apel mësuesve, prindërve, nxënësve të respektojnë me përpikmëri masat ndaj COVID-19 me qëllim frenimin e përhapjes së këtij virusi.